Rruga e Kodër Vilës është inauguruar gjatë pra ditës së të shtunës, duke bërë kështu vilën mbretërore një prej objekteve më tërheqëse të Durrësit, të aksesueshme dhe të vizitueshme për qytetarët dursak dhe turistët e huaj. Por, nëse për turizmin ky është një augur i mirë, për komunitetin premier banorësh që banon këtu, ky konsiderohet një investim i pjesëshëm. Kjo pasi fondi për 100 milion lekësh i akorduar nga bashkia e Durrësit nuk e ka kaluar gjatësinë e 1030 metrave asfalt, duke lënë me rrugë të pashtruara shumë pallate apo shtëpi, të cilat lidhen me distanca të shkurtra me rrugën kryesore. Këto pamje tregojnë disa rrugë dhe rrugica, të cilat janë pjesë e sistemit rrugor të Kodër Vilës, por që për mungesë fondi kanë mbetur jashtë këtij investimi. Ata që janë më të zgjënjur janë banorët, taksa paguesit e rregullt në bashkinë e Durrësit. Banorët thonë se investimi deri tanishëm i shërben pak cilësisë së tyre të jetës, pasi përsëri u duhet të ecin mes rrugëve plot baltë dhe pluhur. Sa gjëra çalojnë në mënyrë kështu abstrakte. Kjo pjesë rrugë këtu. Që janë 7 familje këtu më. Pa u sizë këtë rrugë, atëherë kam hapur në gjithë tjerë. Këtë pjesën këtu, këtë 6-7 metra e lam pa bo, kam desh në rrëjre të bojën ke projektusi, që të bojë se në mund vitë ujti në shpi. Edhe pjesë rrugës të janë 60 dhe sa familje lërë. Për ka që gjënë, s'ka ngejtë fondi bashkisë. Atë knajsi që në da rruga kërësarë, ta qojnë deri në fund, më sa lenë këshu për gjithë. Le kjo rruga që këshu e lanë, po edhe kazan dhe plera dika lenë të në antfare. Në ka premtuar premtimet boshe, edhe një diçka tjetër që është me keqja. I shikon një shtyllë atje, i ka vendosur post, aty post, se tani kishim takime vënjur dakon, i lanë atë gjatë tje ka vurnë 56 shtylla, vurnë edhe një këtu, e tjerat, kur ti venë. Pa vënë mirë të shtyllat një shikon një koka të këtyre kanjëllave, janë pa koka. Tjetra, i kanë bushur atë nuk vënë në tapë, po u kanë vënë në qëpë dru. Unë nuk e di se qa bëhet dhe se një rrumpal. Po kjo rruga për 50 metra që njeli? Kjo për 50 metra nga kam premtuar, po nuk e di më do a bënes do bëni. Për fatë të keqë në Shqipëri shumë investimet të tila kryen të pjesëshme dhe ndoshta mund të jenë diktuar edhe nga nëcitimi fushatës elektorale.